Por përveç hetimeve nga prokuroria, protesta e 8 janarit sodhi një sër përjashtimesh dhe pezullimesh nga Partia Demokratike, një pjesë e të cilve janë edhe deputet të Kuvendit të Shqipërisë e antar të komisioneve të ndryshme parlamentare. Po si do tjetë tashmë konfigurimi i këtyre komisioneve, këtë do të na e tregoj kolegu Ardit Hoxha që ndodhet me mua këtu. Ardit, përshëndetje. Përshëndetje, Smaralda. Cilat janë ndryshimet që mund të psoj nëse nuk ka reflektim komisionet parlamentare? Janë disa ndryshimet në fakt të cilat neve do i paraqisim grafikisht për të nisur së pari me ndryshimin e përfaqësimit që Partia Demokratike pritet të psoj në strukturën organizative të kuvendit, aty ku shumë sekretariate, byroja, apo dhe këshilli për legjislacionin përbëhet nga deputetët majorancës dhe opozitës. Në byron e kuvendit, në konferencën e kryetarëve, sekretariatin për buxhetin, këshillin për legjislacionin dhe këshillin për rregulloren mandatet dhe imunitetin ka deputet përfaqësues që janë atashuar ose kanë dalë publikisht në mbështetje të Zotit Berisha dhe në këto institucione ose në fakt në këto struktura të kuvendit, Partia Demokratike do duhet propozoj emrat të tjerë për t'i zvëndësuar sigurisht nëse nuk dëshiron që në këto struktura të kuvendit mund të ketë deputet që kundërshtojnë linjën e saj zyrtare. Por gjithsesi do të jetë një vendim i grupit parlamentar i Partisë Demokratike për të vendosur për shembull nëse zoti Belind Këlliçi do të jetë antar i byrosë të kuvendit apo jo, apo zonja Albana Vokshi do të jetë antare konferencës së kryetarëve apo jo, një pozicion cilin e mban si rrjedhoi e kryesimit të komisionit të shëndetësisë. Dhe pikërisht e komisionet në fakt ndihet dhe më tepër kjo përplasje brenda Partisë Demokratike, pasi aty janë dhe ndryshimet më të shumta. Nëse regjia mund ta ndihmoj me grafikën numër 2 aty ku pasqyrohet numri ose shpërndarja të gjithë deputetëve të Partisë Demokratike, të cilët kanë dalë në mbështetje të Zotit Berisha. Pra, në Komisionin e Ligjeve, në tërsinë e të gjithë antarëve të Komisionit Ligjeve që nëse nuk gaboj është mbi 16 antarë, e ndarë në proporcion deputet, sigurisht majorancën i takon Partisë Socialiste dhe nga të gjithë deputetet përfaqësues të Partisë Demokratike, në këtë komision mbështetës është zoti Oert Bylybashi, pra mbështetës i zotit Berisha. Në komisionin e integrimit, mbështetës të zotit Berisha janë Edi Paloka, Belind Këlliçi dhe Tomor Alizoti. Në komisionin e për politikën e jashtë, Tomor Alizoti në fakt nuk është pozicionuar me asnjërin palë. Në fakt, nëse do i rikthehemi grafikës që neve kemi prezantuar 2 ditë më parë, në fakt Tomor Alizotin e kemi cilësuar të pavarur, një deputet që ka ndryruar në fakt në distancë të barabart nga të dyja palët. Në Komisioni për Politikën e Jashtme është Tritan Sheu dhe Belind Këlliçi, tek Komisioni për Ekonomin është Sorina Koti, Bujar Leskaj dhe Agron Shehaj, në Komisionin për Sigurinë Kombëtare Flamur Noka, Luan Baçi dhe Isuf Çela. Flamur Noka e mban postin, sepse sikur u zëvëndësua nga Ferdinand Gjeferi. Është zëvëndësuar si zëvëndës kryetar i Komisionit të Sigurisë Kombëtare, por vijon të jetë antar i Komisionit dhe nga ky pozicion në fakt do duhet shihet se cilat janë vendimarrja e grupit parlamentar të Partisë Demokratike. Te Komisioni për Veprimtarit Prodhuese nuk pritet të ketë ndryshime pasi të gjithë përfaqësuesit e Partisë Demokratike janë mbështetës të linjës së zotit Basha. Pra nuk ka mbështetës të zotit Berisha në Komisionin për Veprimtarinë Prodhuese. Në Komisionin për Shëndetësinë është kryetarja këtij komisioni zonja Albana Vokshi dhe deputeti Tritan Sheu dhe në Komisionin e Medias vetëm deputeti i Elbasanit zoti Luciano Boçi. Këta janë se si janë shpërndarë të gjithë deputetet mbështetës të zotit Berisha, disa prej tyre në fakt nuk janë të atashuar pranë asnjë komisioni, siç ka edhe deputet mbështetës të zotit Basha që nuk janë në përbërje të asnjë komisioni parlamentar. Nëse mundet të kalojmë dhe në grafikën numër 3, që paraqet shpërndarjen e këtyre deputetëve mbështetës të zotit Berisha edhe në komisionet hetimore. Në komisionin për hetimor për zgjedhjet e 25 prillit, i vetmi deputet mbështetës i zotit Berisha është Oert Bylybashi, që siç e dim deri para zgjedhjeve të 25 prillit ka qenë një nga personat kryesor në çështje zgjedhore dhe negociatori ose përfaqësues i Partisë Demokratike në negociatat me Partinë Socialiste, ndërsa në komisionin hetimor për inceneratorët, përfaqësues të
krau të Zotit Berisha, nëse mund të konsiderojmë kështu, është Zoti Belind Kliçi, Luciano Boçi dhe Edmond Spau. Në këto dy komisione, Smaragda, është mjaftë rëndësishme prezenca këtyre deputetëve kundërshtar të linjës së Zotit Basha, pasi duke qenë se janë komisione hetimore të ngritura nga të ngritura me kërkesën e Partisë Demokratike, do të jetë interesante se si do të zvendësohen me deputet të tjerë ndoshta mbështetës të Zotit Basha. Zoti Luciano Boçi nuk është se e kanë kapur sankcionet deri në vërtet, nëse është pasqyruar me vëmendje, Zoti Luciano Boçi, po ashtu edhe Zoti Jusuf Çela janë me pikpyetje, pra nuk kanë qenë pjesë e vendimarrjes së kryesisë Partisë Demokratike, ku një pjesë u pezulluan dhe u përjashtuan, por duke qenë se është një deputet që ka marrë pjesë në foltore të organizuara nga Zoti Berisha, mund ta cilësojmë ose mund ta konsiderojmë si një deputet mbështetës të tij, për këtë arsye është përfshirë në këtë listë edhe Zoti Luciano Boçi. Ardit, faleminderit. Shumë faleminderit juve.